Ky emision mundësohet nga Baruti Group. Resorti Bonita, e janë tek Bonita, Invas Dancing Club. Bella Blue, në Kosovë dhe në Zvicër. Restorant De Paula. Klinika për zbardhimin e dhëmbëve, Amsterdam. Montebello, në shkrel të rrugovës. Përshëndetje miqtë të dashur, përshëndetje kudo që jeni, jeni me emisionin Të Dua, si çdo javë këtë javë me të ftuar të vinë në studio dhe si çdo javë do të bisedojmë për sa i përket karakterit të ndryshëm që vinë në këtë emision. E fillimisht, një falënderim gjithë juve që po na mbështetni, që bëni sponsor të emisionit Të Dua, jeni këtu në First Channel dhe në TV Televizion. Me mua është Igli Rushi, Igli përshëndetje. Përshëndetje Kika. Ti ju informoj se Igli Rushi është një djalë i cili jeton në Tiranë, ka studiuar në Tiranë, vazhdon të merret me videoklipe, po ashtu ka marrë pjesë edhe në filma. Përveç botës televizive të reklamave të ndryshme, ai e pëlqen shumë sfidën dhe është sonë me ne. Igli, përshëndetje. Përshëndetje. Igli, sa është e vështirë që të drejtohesh dhe të bësh pjesë e televizionit, të themi pjesë e kamerës? Në fillim, si çdo person që do të hyjë pjesës televizionit, ose më sakt, unë që i vogël kam dashur pjesën e kinematografisë. Duke parë parasysh dhe më thonë që një, mundësit nuk ishin, e dyta dhe më thonë ajo ëndra ishte e madhe për të futur. Po duke diçka e thjesht kur e shije dhe më thonë si publik, vet nga shpia, nga televizori, nga YouTube, se shqyrë zotit të shi, kote e fundit ka ardhe dhe pjesa YouTube-it, por që e provova vetë. Edhe e parë që nuk ishte fare, po fare e letë. Dim se bota televizive është edhe e paragjikuese, njerëzit paragjikojnë. Igli ka hasë në paragjikime nga gjitha këto, sepse nga herë dhe familia është ajo që e sjell dyshimin e vetë, mirë po edhe njerëzit që të rrethojnë. Faktikisht, paragjikime nuk është se kam hasur shumë. Pjesa familjes, dhe më thëmë, është nga ato familjet që jo, s'ke që do botën e televizionit, do patriarkale, më sakt, edhe po që më kanë bështet. Pastaj paragjykime ka kushdo. Paragjykime ka kushdo. Dhe shi trim të varmit e paragjykime që pa punë. Këtë nduar të bësh i pjesë e imazhit televiziv duke bërë pjesë në videoklipa. Sa po preferon qunat në videoklipa, apo sa po i duan njerëzit imazhit në videoklipa? Të them diçka kik. Pjesa videoklipeve funksionon shumë në Shqipëri. Edhe një gabimi imi që e them plotësisht, me gojnë plotë, më thënë është që e kam konsumu imazhin shumë. Që do të thotë, e kam pasën tërë pjesën e aktrimit. Falë zotit i arrita, dhe më thënë me 2-3 firma me metrazh gjatë dhe të shkurtë. Dhe futemi me vonë të filmat? Edhe është diçka në momentin që dikush, ty të shëfë si imazh, të shëfë si karakter, të shëfë si personazh, në momentin që shikon të këti, që ti ke marrë pjesën shumë vënde, ti është sa dojë talentuar ti. Ajo nuk e ka të besimi se ti ke dalë, dhe më thënë, 2-3 vënde, okej, së mund tjetë një këngë e sakte, këtë ande, kjo është, është i qike pak shumë e konsumuar nga na ime. Pam, kalim të këtë pyetje ime të kë bota e filmi, të përmenda dhe vetë, si e ndjerë në filma? Ke marrë pjesë në 2-3 filma, ke qenë rolet bukra, një film që me Djemë të rrugës, më zgaboj. Djemë të rrugës 30. Po, Djemë të rrugës 30, një film që ka bë buje në vetë në Shqipëri. Sa ka qenë vështirë ti? Dhe më thonë, nga imazhi i klipit dhe kë aktori? Me thënë drejtër, në kam pas më vështirë të imazhi i klipit, sa në aktrim. Se në aktrim, do zotit dë futesh në rol. Mund të praktikosh, 2-3 ditë për parke, skenarin, usë nga më përvua dhe teatrin. I kam përvua dhe dyja, por që, kër e do në diqka shumë, nuk pyët dhe më thënë, një në filmi i përkushtosh asaj lojgjëja dhe arrinë. Pas taj, në varë që shëfë dhe publiku, në varë që si e shikon ti vetën atë loj aspekti, në varë që karakterit japin ty që a personajji shfaq ti aty. Po, ndërsa, ku të shkonë më shumë? Të ka rollet pozitive, të ka të negative? Të thëmë të drejtë, në kikë, në jetën e përdiqme, me shëqërin ti ime dhe më thëmë, jam aji që bëjmë më shumë galata, si ta themë, fërë mënyre. Por që imazhim është të kë pjesa e negatives. Por dhe më thonë, kur të hyshe të flasë, dhe më thonë, më përshatë më shumë pjesë komedi, komedi, dramë, dhe më shumë, në shofë vetë më shumë të pjesë e dramës.
për dramë, do më thonë, më baroj, më sakë, do më thonë, pak fjallë më baroj për pjesën e dramës. Kurse aksion, komedi, aksion, thriller, horror, që janë zhanërat më të klikun barë botën, se këtu nuk ka, s'ka për ndodhë në njëherë, se nuk është e duhura këtu në Shqipëri, se janë stafe, çdo lloj gjëje, por që vetëm ti më e shoh në dramë dhe komedi. Pjesë të aksionit pozitiv, do më thonë, rol pozitiv ose rol negativ, nuk e shoh shumë vetëm, do më thonë, se vajtë tematika filmit, që mund t'i... Aksion pranë me marë pjesë në ndonjë pjesë të sentimentalit seksual, marrëdhënie seksuale në film, apo në video. Jo, Kik, do të thënë diçka. Nuk i aktor që pëse nuk i bën çdo gjë, po deri aty ku duhet. Do më thonë, deri te pika ku duhet. Deri te pika ku duhet. Ok, kemi pa edhe prezentues në Talent Show, ke qenë prezentues edhe tek Albanian Got Talent, pa. Një bashkëpunim joni i përbashkët, këta duke falendruar edhe kanalin tonë televiziv që ka bërë transmetimin. Sa ishte vështirë prezentuesi? Jo, nuk ishte vështirë, ishte qef. Ishte qef. Si kisha fare për të vështirë? Ok, çdo është emocion, as diskutohet, sa e provoja për herë të parë. Çdo lloj vendi ku edhe kur jep një intervistë, normalisht që ke emociona, s'bëhet fjalë ajo pjesë. Por që ishte diçka e bukur, më pëlqeu. Falenderoj edhe ty në këtë rast për mundësinë që më dhe. Pam. O Ilham, mes të trejave, ku do e zgjidhja? Kush është ajo që të flen më shumë, ke feeling më shumë? Si për shembull mes të trejave? Në mes të imazhit të videoklipeve, mes të aktorit dhe në mes të prezentuesit. Kush më ndjen, kush më feeling? Se më pas do ka... Më ndjen. Më ndjen do të thoja unë, do më thonë, është pjesa e prezentuesit. Sepse, ti e shfaq veten, një në transmitim live, kurse filmin, do më thonë, filmin është si puna e mbaron dhe ti, okej, ti e ndjen, për më shumë e ndjen shikusi, atë loj filmi, se sa e ndjen ti vetë, se ti bën një dubër, dy dubra, maron filmi, edhe ti për ty është kaq, po shikuse ka më shumë atë ndjesinë. Ti okay, ti kënaqesh me dartrokitjet e publikut, komentet, e shumë gjëra të tjera, domethënë mos ti hym shumë kësaj pjese, por që pjesa e prezantimit. Po, sa ka avantazh me qenë i djalë i bukur dhe me qenë i lidhur apo mos me qenë i lidhur? Kush ka avantazhin më shumë? Avantazh. Po kanë një bindje që është më shumë te fria. Jo, me qenë fri është më mirë. Është më mirë, do më thonë. Sepse edhe një ndjekësit, kur je fri, e ka një farë loj joshje më të bukur, se sa kur je me... Ne kuptoj. Me një lidhje. Është pak sa e vështirë, unë kam përjetu vetë. Edhe... Nuk e kja delirin. Ose më sakë, do më thonë, do të kërkoj një herë që... Okej, prit një herë, qa po bëndë, vit të shikoj dhe unë një herë aty. Ajo është pjesa e ndrojtjes pastaj. Se ti mund ta ke shkruar një farë afrimiteti me stafin, me të gjithë, po për shembull ai person i zemrës stafit kur të vjen aty, partnerja jote. Me të pa aty, domethënë ti do stepesh me shumë gjëra, me shumë persona, me shumë njerëz. Nuk do bësh siç bëje, jo prej frikës, po mvaret se si mund t'i marri personin në fjalë. Po. Sa paguat një mashkull? Një mashkull. Jo në atë aspektin e zhigolos, po në atë aspektin e... Në atë aspektin e aktorit brenda. Aktorit, ok. Shemull, aktor si imazh, aktor si prezentues, aktor si aktor në film, dhe më thonë, sepse në të trejat ti aktor. Po pra po, e marrë vesh. Janë shumë e qesharaka. Tu, a gjithë si funksiono, të them troq? Tu, po s'pa dhe legu në vla me të tjetër kollitu, t'kirë sa dush talenti. Së të mërë farë për bazë. Si në Shqipëri, si në Kosovë. Me të dyja, thëmë nuk të mërë kush për bazë. Sa do të kesh talentit ti? Ke leku në vazhdo. E shefë, i budal me emrin Kika që i mërë gjithë për bazë. Kështu që më vje mirë që... Ta shëtë dudje, po s'ge gjo? Kolitu, i themi në ande, kolitu. O, i klap. Qa se tuk ishtë rapë mundësia me qenë për në starë? Më shdo një mundësi, faktikisht. Në përmjet një miku të tim, atë kodë një ditë, do më thonë, isha të shpia ati, edhe më tha mu, po si kur ti qëmë, një mesaj, një e-mail, për qëfar, thashtë, kodë, do më thonë, edhe... Qëse, janë këto hudi, XN... E di, e kam parasysh, e kam parasysh, do më thonë, që meren me... E di, si funksiona... Duke ditur që Jason Love,
pash pash i ditë historikun e ti nga një personaj që ishte shumë i varfër, momentin që ju futë firma, filmave pornostar, sot është njëri ndër biznesmenet më të mdhaj në Los Angeles, dhe më thënë nga pornostari. Është biznes që është biznes, është biznes. Shumë dhe kam mundin që me gjithë spret me shku. Dhe më thënë këtu djetë që jam për e gjukimet. Edhe në qoftë dhe isha jashtë, realisht dhe vrisamendin pra si lojgjoje, po është edhe diçka tjetër, që nëse pas 20 dhe kryosh një familje. Është pun që paguat, puna dhe paguat. E kuptoj shumë shumë mirë është pun që paguat. Unë kam, ta thash, unë kam mikun tim, sot e kësa e dit a i po vunë për të martu, është jashtë. E njohë, në dike edhe Justin Bieber, që a i ngeri të indru të dashurat e veta gjithë dhe javë. Që dhe më thonë, është, sa do, nuk është e kena vetëm në këtë pjesën e mentalitetit, mentaliteti është në gjithë do botë. Më falë, për fjallë, gjithë do botë një lapsus, në gjithë do vend të Europës, më barë botën, mentaliteti, nuk është vetëm këtu, se këtu është bërë zhargon këtu dhe ne, pjesë e mentalitetit. Se kuptojnë fjallë mentalitet më sak dhe i kanë vënë një pjesë mentaliteti. Kur ta kuptojnë fjallë mentalitet, të asim janë temat tjera, temat të ndryshme. Do më thonë, tek pornostari me dy mene. Jo, kik. Jo. Po e the që në film do të shkoja deri aty ku më lejohet. Po. Falë zotit ka dhe... Tek... Do më thonë, ti preferon të ketë seksual. Akt seksual, po me dubla, a? Po mirë, akt seksual, ti aty ke edhe me montazhe. Do më thonë, po pra me dublën. Sot ka arrit koha që është 6D-ja, futet në film aty, ta jep si kur e ke botis, ke bo asi gjo. Me falë realitetin tani. Ta shi, okej, që fse jemi një person që e ndjeni të dy, i bëhet ajo pjesë. Mes Kosovës dhe me Shqipërisë, ku është shef më të zhvilluar mentalitetin televiziv? Mentalitetin televiziv? Edhe Kosova ka përparu shumë. Se unë dhe më thëmë, kur jam shpi, kur jam këllë të lirë, unë ndjekë si emisionet në Shqipëris, si emisionet të në Kosovë. Ndjekë të dyja, pa për jashtim dhe më thëmë. Edhe mund të bëjt dhe i diku një paralelizëm. Ku është më mirë? Më mirë. Do të thoja, më mirë, dhe i diku me dy emisionet kam pa që janë këtu. Sepse, jo për të thënë që jam këtu në Kosovë, unë kam marrë në një emision këtu edhe për të thënë thjesht sa me lagojën, jo. Absolutisht, flasë pa dëreza fare. Më kam pëlqyë për arsye sepse jo në skenare, kik. Mos e fut aty ku tjetëri nuk do. Po pra, jemi blanku nga jose. Mos e fut aty ku tjetëri. Iglo, falimderit që ishe pjesimja. Mishurë të ashën, ne do shkojmë me publicitet për të rikëthyrë me dytë fortit e këti emisioni, që janë Agjimet dhe Skenda. Ne juftojmë marketing. Ky emision mundësohet nga Baruti Group, Resorti Bonita, e janë i tek Bonita, Invas Dancing Club, Bella Blu, në Kosovë dhe në Zvicër, Restorant De Paula, Klinika për zbardhimin e dhëmve, Amsterdam, Monte Bello, në shkrel të rrugovës. Mishin rëdo ashur, ime njerë pas publicitetit rikëthejmi në studio, rikëthejmi me më të fortit e këtje emisioni, se edhe javë në kaluar e kam pare e mërë, sepse do t'jene këtje emision. Êshtë Agjimet, përshëndetje! Êshtë shëndetje të gjithë. Dhe Skënda Shkreli, përshëndetje. Përshëndetje. Si që dini, për gjithë kjo që nuk në keni pare javë në kaluar, këtë javë kemi balafaqim mes ndërmjëtsusit popullor dhe ndes meditusit, që të dytë e ka një bot paka shumë të ngjashme, mirë po që merën, dhe më thonë, me profesionet e tyre. Na, në tjetër, mishë më dashën, ju informoj që ndërmjëtsusi, si që kam informuar dhe herë kaluar, është një person që ka jetuar dhe jeton jashtë, vjeton në Kosovë, ka një ndërlidhje, një thurje të mentaliteteve me statyre të bashkinit evropian dhe tonat, nërsa ndërmjëtsusi, më falë, meditusit njëkten ko mediton në basë taktikave që meditojnë në vendet e tjera dhe vendet tona. Agjimet, nga gjitha këto emisione dhe sidomos nga emisione të javës kalum, që shë jakin dzirë prognozën? Mirë, se këmë këshirë shumë, po mirë, mirë ka dollë. Mirë ka dollë, nga jo që ake pa. Nga emisione kalum, të qka dhe qanë kështu? Mirë ka qenë të nësijë, por ne do të vazhdojmë gjithë herë, do të rritim pak. Pa, Skëndera ka pas në një fjallë, në i thashtë të më nga emisioni kaluar?
Ja, ka qenë mirë, nuk e kom prit, ka qenë mirë, ka dalë edhe komendën, ka qenë pozitive. Edhe komendën ka qenë pozitive. Mish, temat e sotme, janë dy tema shumë interesante. Nevoja e marrëdhënie seksuale në qift, sa ata ka nevojë të kenë, domethënë këto, dhe pyetja e dytë është se, domethënë është tema që do të bisedojmë më një herë pas kësaj, do të ketë një surprizë vogël. Sa është e nevojshme marrëdhënia seksuale në qift, domethënë meditus? Është pjesë e pandashme, është pjesë e pandashme e jetës, nuk bëhet absolutikisht qysh me krijimin e universit, të kësaj bote, Zoti ka kriju njeriun, edhe ka bote përsosëm, edhe është pjesë e dytë, në bas lindjes se njeri të parë, është e pashmangshme nevoja për marrëdhënie. Agjimet, për me qeni qifti lumë të rësa është e nevojshme marrëdhënia? Në eksperiencën time, nuk e kom dëgju shumë. Ne e dim, po në dëgju nuk e kom. Gjithë shka kërkojnë të unë, kërkojnë me gjithë fatin e jetës, për paj përmend, për paj cilësu këtu. Po, a ka ndonë në herë që... Po, me gjitha, si që tha edhe kolegu, o shumë e rëndësi ajo, është një pjesë e jetës që ndërlidhët në ngusht me jetën, e unë thëmë, si kur mësë të egziston të ajë, nuk do të kishtë shumim qenjes njërzure. Pa. Më një fjallë. Në shumë në qenje njërzore. Ajo thelbi, dhe me thoa, ajo është baza, bazamenti, kur Allahu i madh e ka njo të kënjëri ju, për me ushtuë njërë, për ndryshë nuk të shumë. A prishen qiftet në, sepse nuk janë të zotët e këtyrë kryrës e kësaj puna? Po kem raste që është, ka raste që nëse nuk lindin, shkojnë të ndavrja. Po jo të gjitha. Duke i largur të që nuk lindin, duke mbetur të qiftet që nuk është i zotë i për atë pun. Po, ata nuk, si mas me, si mas mendime të mi, ata nuk martuën, ose nuk duhet mu martu. Po, më gjithat, gjithere e lind apo nuk lind, personi ka nevoj për të martuë, për të pas një shok tjetës. Skëndar? E jëmë dakord shumë. Kisha me shtu kur gjo më shumë, se jëmë dakord plëtsisht në këtë qëtër. Inderumi. A prishë qiftin dhe qofë se njërin nga ta nuk e knasht tjetërin në aspektin seksual? Ja, unë kisha me thonë që... A do të marrë me mësute meditisë, më mësute të si meditus, qysh me po, du më thonë, një përkushtim dhe veçantë? E qifti nuk prishet, në qovë se ka dashuri pa interes. Në këtë varë, fillimi i dashuri qysh fillën. Në qovë se fillën dashuria e sinqert, nuk prishet. Edhe në qovë se nuk e i knatë shumë? Po jo, nuk prishet. Në qovë se është dashuri e sinceritetet dhe e zemrës, nuk prishet. Por për në artë, une, gjithë se ka nevoj këto qifte që ka probleme, vinë të une, ja u zgjedhi për 21 ditë problemet. Do më thëmë, 21 ditë du të marrë dhe ata të ti me marrë praktikë? Po, meditimit. Do më thëmë, ti përne praktikën ta? Unë një të regojmë, në përmes meditimit, si arrinë marrë dhe të mirë kuptimi dhe dashuria e vërtit. Aljimit? Gjithër po rëtullohemi rrëth e rëtull një qëlimi. Kër flasim për atë dukuri, është një dukuri që gjithë dhe qenjë në këtë botë... E banë. E banë. E ka. Edhe baza është, ajo e kryurën nga Allah, është që i lidhë dy gjinit. Dhe një fjallët mirë me vesh. Ta shka fillohë dhe një mu lidhë. I vetëmi qëllim, do me thoi, i vetëma baza që i lidhë dy gjinit, për ndryshe, do t'ishë mishuk. Gjithë do t'ishë mishuk. Anë e monë botës do t'ishë mishuk. Po që sa është e vërtesi dhe burri dhe gruja mas me konë shok nuk jënë qeftë? Edhe herë se nuk e ndëgjohë. Sa është e vërtesi dhe burri dhe gruja mas me konë shok nuk jënë qeftë? Mujnë me ko qeftë, mujnë mës me ko shok, mujnë me konë edhe shuk, edhe qift. Ato në valet nga raportet ty nësi i kryojnë ata. Por dashuria është njëndër ato vegla të krysore që nëzit qiftin që... Meditus, ta vëj një pyqe që dhe atit me ti i interesant. Do më të na mund besojmë që meditimi një ma njerëzit, po meditimi që tu të mardhonja seksuale nuk po di që shi një ma njerëzit. Po... Ndimon të shëshqon, me shpiku më pikat shkurtat, nuk e di sa emi edhe me kohën. A në që edhe unë t'ja piku sa dur me shpikojnë pikat gata. Po, fillimi e baza, kur fillohet për me mësu meditimin, del të këpytu e jote. Pasen, kjo dënë, spaku dënë 21 ditë. Ne i tregojmë bazat, kryesisht meditimi ka qase me sytë mbyllur. Qa i kaldon të 21 ditë? Ne i tregojmë se mas pari i marim problemet e një shiftit. Problemi kryesor po dhjet, nuk din me këna është njëri tjetërin. Atërë ne i këthemi dashurin, i këthemi në kuptimin e vizualizimit, me sytë mbyllur, meditoj, 21 ditë.
edhe i i bjen do të thonë ata më bën më shëmbyllë çdo san. Po, se krijohet ajo dashuria, krijohet përmes shpirtit, ne depërtojmë përmes shpirtit. Pastaj orgazma është pjesa e mbrëmt, kur bëhet, kur fillohet ajo dashuria përmes meditimit, përmes shpirtit, ka përcim të zemra. Kur të dy san i bojmë bashk, atëre kjo dashuria e mbrëmt, që është kontakt fizik, është gjë e mëdit. A gjimit si pas odave. Jo, odat jenë ko ma moti, ko absolut nuk o diskutue se apo ki qef, apo do api dën. Po ec hip në kere shko. Me gjithat, aso i ka nërë dhe të qefet, ose ati i ka nërë, masane i kanë kriju, vet i kanë kriju. Pam. Kurse sët, fol kuhes, fol gjdo gjo që është sët e mundër, kemi orë dejtë e përfundimi, kemi konkludua se një qift, para se të martuat, du të njihen. E aja njihen, ma përsafërmi, do të thonë se gjitha i provojnë para se të martuat. Dhe kur të martuat, nuk kanë qka me uan ku e mu. Do të thonë, do të mi kryjë testet. Tona, urt në autoshkollë, do të mi buktu, po i thonë që në ka të më tëva, tash po a i ke kryjë urt. Për shambull, mu më ka pytë një person së po e që e ku me amen, ka orën, tha, gjoma, tha, një vojzë, nëse për nuse, thash, po kem, tha, një qka o shumë e rëndësi, tha, për urë, tha, pyte, a i ka kry urët, a i ka urët e kry, nuk, a i ka po si vajgore, unë se kumë ditën. Unë e menua më njerë të urët e autoshkullë. Po, tha, urët, tha, nëse nuk i ka të kry në urët, tha, nuk kom ku, mu morë me ta se hupi ku. Aja ka qenë për i me, tha, dhe ke me galdu që dhe tjetë e ushtrune. Dhe më kështu që para prakish duhet njëftuhe njerës, tash është e mëjshme kje punë ka orë dhe mëjshme me unë njëftuhe, ma me përsofremi që kur të fillojnë jetën bashkërtore, më stupin kohë me pytë ku shje, pëse je, po më pëlqeshë, po më pëlqeshë. A është dënu si pas odave nga cimin seksual? Është ndëshku, për letë, butë, është dorë vetë me undo. është dorë vetë me undo. Skëndar, nga cimin seksual, është i pranushën me ditem? Ashtë të pranushëm, këtë aty ku nuk të provët. Meditim është gjithë shka është dashuri edhe poqë. Meditim hjetë me veshë apo pa veshëja? Po, meditim mund është gjithë qështë dushme i. Nuk ka nevojt këtë një shka. Meditim mund është edhe në gjumë, edhe në plashtë, të lamë, banjët, qëfar do formë e jenë meditim. Po, krejtë jetën me një formë o meditim. Bra. Po, më volët ti ku e klasifikon, ka e drejton atë. Ka oda e burave, dhe tëjmë. Une drejtoj ka oda e burave. E këti ka e oda e burave. Po duesh edhe ti ka pak më mësu edhe me oda e burave, Knina. Ja, unë kom nejtë nëtë grave, ma shumë. Po, a? Kom pasër të taksime. Une du mi kalzu pak i tërë që ty pak nëse më lejoni pak një meselit vogër se ka njerë shkujnë këtu. Okej. Po. Qa është një plak edhe një plak, a i plak i shko burri odave, që i ka shku me pleçnue, që si zanë, me ditime, ju thu, po ka pleçnue këtu nere. Edhe në metë gjallë me që ato, i ka ndonë dikush ka pak, i ka ndonë, po mirë po, sa për me mbjetu, po mirë po, erë vokti që a ju plak, edhe shë vetën i ditë kur shkër atje në të burrave i ka ndonën, si shkon regull, edhe e qëhet e len, atë farë punë dhe së të kemë për të kitë punë, dhe shkon të shpija dhe qëhet i thëtë grus, e vetë gru, ja, mujte, po, a, vre, po, shka, qa e mërzitën, valoha i thëtë, bre, maza ma keshë për njëve, pse? Pej se u ditë mo nuk jam, thëtë, për u të burrave, për u të burrave, ba e gi për u të, se metë mo. E këthen kryta e gruja, e ngrota, që tje ka mungëgja, edhe me në u të thëtë, valoha i për i mena pas ka hungër dreqë, se ti nuk e përruat për sëbë të grove, si e ko mëtë i thëtë, po tashtë paska leo sëbë e burëm, në paska kojë dërti. Gjështë, e sëbë e gjithë shumë se anë. Skenderi, asë për burëm, asë për grove, a? Qasë për mura dhe shumë. Jo, nuk i thashtë në Skenderit, jo, nuk i kështë për Skenderit, po na e lidhëm me qëtim, e lidhëm se dhuma, ndarja e dhumës, me bashkëshortin, lidhë shumë gjona. A mund është për na demonstru diska të agjimit? Po në lidhe me të kadrë meditimit, apo? Po të është nëse kjo, pra nëndë më demonstru diska në mëjmë i të regu, pa ka shumë për meditim. Bese se po, agjimit nuk e ka për, ja? Vëllaj, nuk po mune kuptoj që ka dhe me dole këtu, kështu që i mas mjë e lomë njërë tjetër. E lomë njërë tjetër. Se nuk përdi që ka për dhe me dole këtu. Kamish në fyllë, në që shqetojnë ta, dhëtë me hek për... Ka se që ka është dajaj gjimit, kamish ose fyllë për dhe. Dhe gjë, po. Ti, apo japë, apo këshillën, apo pëm detyrën, apo pëm sygjerën. Ja, po... Asë një më barabartë të nukë. Po këshilloj. E nga. Kure këshillën, dikon, duhet dishë për te, më duan, por.
Për me këshilua, qka ti thua, qa pa i thua këti kamesh a lulla... Kamesh, fill. Fill, e po mirë, nga. Për me ditë, me i thua dikuj, më se boj, do të me ditë, e orë dhe ti qka unë shtë kjoj, edhe pse bojët kjoj. Njo. Nëse këtu nuk i dim, të regon a gjimet, po mirë, por na merkohë shumë për këtë punë. Masa nena, venera e tisë, unë po të shëka e kopë gishta, që shtuj drullën, e kopë unonzën, pak e prej, këtër o të lën, ka njerë pullën, dele merkohën, se këtu e një instikte, instikte, nëse nuk e kur gjëndër, nuk e përshëndrim të mirë, koncentrim nuk e. Kjo është një, si më qujtë, një model, që merë koncentrimit, bënë më koncentru, apëshe katë foli, dhe me thonë, për ndryshë dush me morë syzat edhe me jeke me shtinë gojë, kështu e këta farqyshën e me hongër me se vetë vetë tiju e lypë, instikët e lypë, me pasë ndërë diçka. Bindu mërë diçka ndërë, ki me ko ma shumë i përshënë. E, kërë kam, po. Ja, e nuk o ndërë, po ndërë, ndërë, e levishme. Po ndërë është kjo, gjithë. Po dhe, e levishme, e levishme. Jo statike. Më deshta me demonstru diçka meditimi. Mirë bërë, me se jem të meditimi, ta shpo të bindi. Një nëzënës ka qenë i shëmbullorën atë farvokti. Po mirë, po që ty, e kishë pas një pull, kur dilke drasa e zezë, e kishë pas veneru tona, drejë, drët, prët, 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 po shumë i koncentruun. Një ditë e shojnë që për di ka shmirë sen, tha kjo, tha që të pullën e të e mojtë, që tha me dërë, tha, ty drejë. Nuk njak pullën, ka thonë profesori. Nuk e heshtë një. Para se me dollë, nuk një. Dolla e thaja, nisi për pyjtë, pyjtë, kjo, se nuk guzë kemi këshyra, dina ka po për lypë. Pili pullër e nëzeri profesori, tha që u kam të, tha ditën e mija, tha profa se e tha. Dhe me thonë, është një objekt, të cili ti me ndonë e qënë gjithë mendjen, edhe nuk të hupë ku ka folsh, apo nuk ta merë pjesën banale, me ta morë një dishka palidhje. Edhe duhet bële masë mirë i është e meditimi, kur flasë që, që kjo pjesë me mire, me rahatshme, kur ti koncentruash që ty. Momentit që e shef një e në më shemu dikur, si kur majmun për shemull. Ajë nuk mund koncentruat kur të më shemu. Po duhet mësë mi po diso figura, shemull edhe që. Skandar? Jo, në deshta mi ashtë, deshta me, thashtë duhet me ma leje, për këti për mi laboru, diçka për meditim, po kërë... Jo, që nuk është, nuk për mërmeqëve. Ashtë për besana qësh? Nuk për e pranon, ashtë... Ashtë për besana qësh? Jo, para pra keshë mi bovë, Ma së dojnë se në palidhje. A kishë më dojnë se në palidhje? Që e bojmë para pak kamera, pak, më të regohet. Ja, surprizat jenë matë mira, para ma mira. Ja, valla, ja, surprizit gëmë. Zë sanë është ma e bukur, është kusë të regohet. Që këj ploku i 41-shës atëherë, me këto nuk shkën, e kuptën, pak jemi fushat jenë ndonë e këtë pak. A gjimet, me ju shu dëve, sit, do më thonë që shkus me ljubë në qikë për një djallë. A kishë në pranu me shku dëtë bashkë? Sigurisht, po sigurisht. Vesh unë më pri. Po se kjo, na mujna me kallë, sa ma shumë, sa ma mirë. Po është kjo me pri, e? Po në më pri, ati. Sa më rënsi cilë i prim, po kjo, ka fushën e vete, kjo ndihmonë. Pa që ti me pri e jo agjimet, kër agjimet është i asaj puna? Na kërkojmë psikologë, unë kërkojmë psikologëve bashkëpunumete, sepse kanë nevuj para set njën me bisedu me një psikologë njërës. Se unë më pri se... Për honest meditimit, tash jemi në shekullë 21, nuk jemi shekullë 19, 18, 17, të këtë në hershme. Tash është pak do metoda pak matë mira, matë avancume, metoda meditimit të afer, më afer, dashërisë, bashkimit, qifteve, kështu. Po, bashkëpunimi me to, kishtë e misioni me këllushëm, punë e pato, si shë mujtë ku gjëmë, po, për thëmë haptas. Kështë e si ma sukses me martesën, dhe thëmë kësit një lakë në kanë kërku njërzë, para se kontaktojnë me u konsultu me një psikologë. Okej, kur jemi të kontakti miq, Agjimet ka atë probleme me Facebook-un, nuk e disi që e ka ndodhë me Facebook-un, Agjimet, apë në ka zonë? Po, prej dotës një, e është i bloku në Facebook-un dhe të din të gjithë. Me po, kini Facebook alternativë? Dere sot të rihopëm Facebook-un, nuk të mojë të ndërë. O, do të ka ndërë regjina emisionit të dua, e kanë marë për si për më mundu me rikëthuj si Facebook. Iri është, Zyra Agjimet. Zyra Agjimet. Zyra Agjimet, shkruni ju që do shironi më martu të Agjimet, atje Zyra Agjimet. Numëri është i njëti telefonit, gjitha jënë të njëta, vetëm kjo do tjetë një foqe e re, dheri sot të rekuperujem atë të pare. Oke, Zyra Agjimet në Facebook. Ti Skender, a të të ka ikë një Facebook, a? Une e kam rikëthy, është Qandra Relax e kom. Qëna relax? Kom që 15 vite. Pse ti Agjimet nuk ja bën relax edhe ti? Qaj, bjene... është institut, vetëm është institut të zyre, pa e kam emrin qendra, relax.
zyrë është. Sa Agjimet Institut e din të shka? Bej edhe në gjirant. Agjimet, shka kuptat i mafian institut? Zdyrë, që ato që shpi thonë, që shpi thonë, që ashtu në pejthonë, institut. Institut e zyrë e privat, është qandrë, po... I për i kanë zërë. A që shme orden dheri të i farë institut, a institut, a që është, a që shme orden i të ajtë, instituti? Gjindët në bej edhe në gjilan, është i kemi zhjurë që pas... A mërë në i kontakt e që ka sështë, mërë në si për mu që dhe... Po në i kemi edhe numërë në Facebook, ti ta shkute rikëthej Facebook-un, në ati dërgojmë ato adresën. Jo, kur të rikëthej për mirë këthy, unë e kom vjollën. E për mirë këthy Facebook-un, unë e këta kanë specialistët e vetë. E kisha fjallin për qendrën timi ku gjindet, ato që punojnë. Aha. Nuk kisha fjallin për Facebook-un. Ty dëshërojmë sukses sa ma parë në Facebook. Jo, sukses e që ajo është në byllë njerë për njerë, nuk e dije, i kërkoj folje. A kjera po keni shumë ju, dhe më tonë hejtjera, më fani. Nusë qëtësohen, dhe më va kemi një tjetër. Ju hejtjera që au keni marë Facebook-en, Agjit Met dhe Skenderit, këtheu një hejtjera, Facebook-et gjithë që si bazë e këmë, si bazamente e këmë ato kure këmë bërë para 10 vjetët, gjithë jenë që aty. Asë një më nuk e do. Kusht da këthejmë Facebook-un, e martojmë. Kusht da një, se da këthejmë Facebook-un... Një martes foljas. Një martes foljas, dy. Garantojmë, përdo. Dorsme në ko foljas, që izin e nusës, edhe kostume. Agjimet, kam edhe një pytje tjetër. Agjimet, a këshem me shku me ndru profesionin me diska tjetër? Ja, mund një mërkëllu shumë. Në Facebook të na dhe në Instagram të emisionit të dua që keni poshtë ekranit, ka pas shumë shkrime, ju lutëm ka gjysë strofe më në eknu Skënderi dhe Agjimet. Kush mi këndu? Skënderi dhe Agjimet, më të ka pas mesajre të shumë ta në Instagram, gjysë strofe Skënderi dhe gjysë strofe Agjimet, ka pas mesajre të papame, du mi fajmëru gjithë ju që në shkun në Instagram të këtë dua, falimderi që bëni pjesë e jona, falimderi që bëni sub kanalit tonë Instagram, dhe më thonë në follow që në klikoni, ka pas mesajre të lutëm, do më thonë nga ndjekësit tuj, kam pas mesajët papame që ju mi au këndu një strofë. Nuk kanë caktu kong, dhe më thonë një strofë, ta shi, kur po për me kënu, po kënë edhe ishë kryeministrije, personajë ndryshme, shushem, nuk dhe më thonë kur gjo që e kënë një strofë. Më së më gëti se një më përgjizit. Skënder? Edhe unë e kumë letëzu aty kuj ke letëzu ti, po si pas ke letëzu krejtë, se kanë thonë, ta këta e kom një kërkisë me ne kënu ka një strofë, kikën ka hëmë i ra qytelisë. No, më përshem. E tash nuk jemi komplet, na. Si jemi komplet, të nuk shkojmë. E në qësën e sigoj qyftelin që tash? Po, më njëre. Unë ja fali minitajën ti, më ja fali bërë. Ja, ja, më skende. Dë gjani, tash përhirë që kuzë që në ndjekin. Ata e njerëzën vëtë më dhajtë që unë kam shumë respekt për gjitha ta. Një strofë skender, dy lidhët bukra, ti bëshamon që vjen pirugove, ki atë kongë prej një shpatit, apo diçka. A bënë një alonë? Jo, jo, banë që mjetë e ka më dintajnë në vetë. Ti, banë që mjetë, dëmë fajlë, shë? Një mëja, bënë dhe e më kënu. Shkoj, banë që mjetë ka minutajnë në vetë. Ti ki minutajnë të tanë, dy strofat, bukra, që anë po ta që si ide për një shpati, ma si vjerë dhe. Se gjëmadoni vija, vija. Hajde, hajde, shkojmë. Ava, shkojmë me sëndë. Sëndë të regullonë në gjemë rapa, shkojmë. Atel shojnë muzikën, atë kena bërë muzikën e dhe. Gjëmadoni vija, vija, është Kosova, është Shqipria, resi zemë... Që shko pasaj se... Kushtë resi zemë? Ja, ta shumë, përshënë se s'kjëmë s'kjëmë në këmitu. Kështë që mësë mështia ne se nuk jom... A gjimet? Na i pështilë këtë këtë. A gjimet? Kira mu bëllë në kongëtor këtë. Qëqyrë që nuk ka edhe luft me bo këtë. A din me bo edhe luftor, së edhe luftor këshëm pravur. A gjimet? Një strofë qërtë. Preja një shpati, u t'i lëshova sytë, e unë kuro t'i poshe, u rruza të ne fytë. Falemderi shumë që ishët me emisionin të dua, falemderi shumë Agjimet, falemderi shumë Skënder, dhe takimin tonë të radhës, vazhdojnë i nashkruani, sepse Agjimet pret pyetit e juja, sigurisht që disa të rikëthena dhe Facebook-un që tash me bëri publike, dhe takimin tonë të radhës, vazhdojnë i nashkruani, njeni me first channel dhe vazhdojnë i bëni pjese jona.